e dojnë ma shumë se na shtetin edhe institucionet, ma shumë se na din me i vlerësu edhe me i qmu policinë e Kosovës, dhe thjesht po protestojnë me dinitet për dinitetin e tyre të në përkëmbur. Paga minimale, vetë fjala paga minimale të regon se ku është gjendja veteranëve sot. Prandaj, këta asgjë ma shumë s'po lypin, vetëm një të drejtë minimale për me jetu në shtetin për cilët i kanë dhënë gjymtyrë të veta, në shtetin për cilët i kanë dhënë jetën e vetë, shtetin për cilën kanë sakrifiku familjet e tyre, prandaj thjesht unë sot ndjej këtë çardhje që i shon këtë gjendje, sepse nuk është dosh me oprit kjo protestë dhe protesta tjera në vazhdim nëse veç mund të ketë. Prandaj thjesht bashkëndjej me ta sot dhe jam dalë mi vetë ajo në lodhë dhe mi u shprej këtë çardhje, pse e kemi pru na si institucione gjendjen deri këtu që këta sot me protestu në këtë mënyrë dhe me u mundu në këto temperaturat e larta. E nëse pëndjeni ke shardi, atëherë shfarë do të bëni? Unë do të bëj atë që kam bo që 11 vjetë që jam deputete, ose që 5 mandate do t'jem në anën e veteranëve të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, sa herë që këta ka nevoj për mua si deputete. Ju e dini, ku marrë vendime edhe ma të ronda se sa vendimet e tila, por sot qëndroj vertikalisht dhe me kokën lartë. Prandaj, jam këtu thjesht me bashkëndjeve të asgjë ma shumë, sepse në protest nuk mund të bëjë njëri diçka tjetër. Se më tha dikush faleminderit që nuk ikën nga ne, ditën kur unë do t'i iku nga veteranët e Ushtrisë Qendrore të Kosovës nuk jetojnë Kosovë. Tom gjemë dhonë, faleminderit.